Të dashur qytetarë, të nderuar gazetarë, ndonëse është e diel, besoj se sot që të gjithë jemi zgjuar herët në mëngjes. Është ditë e mirë për demokracinë dhe vullnetin e lirë. Republika e Kosovës mban zgjedhjet në raundin e dytë, pra për balotazh në 18 komuna të shtetit tonë. Unë porsa votova këtu në Prishtinë, në ndërtesën e Fakultetit Juridik të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina, u bëj thirrje të gjithë qytetarëve me të drejtë vote që ta shfrytëzojnë rastin dhe të bëhen pjesëmarrës e vendimmarrës për kryetarët e komunave dhe kësisoj për katërvjeçarin në vijim për ata si banorë të komunave të Republikës. Gjithçka do të shkojë mbarë e mirë, edhe Komisioni Qendror Zgjedhor i ka bërë përgatitjet, por edhe që të gjithë komisionerët dhe vëzhguesit tashmë ndodhen në qendrat e votimit. Ju dëshiroj suksese dhe mirupafshim. Gospodine Kurti, može li jedna poruka? Gjatë kësaj fushate unë kam punuar në tri ndërrime. Pra, anembanë komunave të Kosovës dhe jam përpjekur që të vëzhgoj përgatitjet për zgjedhje, sepse zgjedhjet komunale, lokale janë jo më pak të rëndësishme se sa ato parlamentare qendrore, duke qenë se qytetarët e Republikës janë njëkohësisht edhe banorë të komunave dhe është tejet e rëndësishme për mirëqenien, dinjitetin dhe cilësinë e jetesës në përgjithësi se çfarë kryetarë të komunave do të kenë. Fletvotimi ishte i thjeshtë, i kishte vetëm dy emra, njëri prej tyre doemos bëhet kryetar në mbrëmje, andaj edhe një herë i ftoj qytetarët që ta ushtrojnë të drejtën e tyre demokratike për ta zgjedhur kryetarin e komunës së tyre. 18 komuna ku mbahen zgjedhjet sot në balotazh janë më pak se gjysma e komunave të Kosovës, por nëse shikoni se për cilat komuna bëhet fjalë, është e qartë se janë mbase mbi 80% të popullsisë së Republikës.